Biblioteka e qëtetit Fan Stelianoli në Gjilan ka finalizuar projektin e digitalizimit duke e pa i sur me barkot si cilin liber dhe kartelat e lezuese gjë që i letësën procedurat e registrimit dhe të pranim dorzimit të librave. Biblioteka ka rritë që të në katalogën e saj elektronik të i futë të gjitha libra të bibliotekës dhe pashtu edhe të gjitha antarët e bibliotekës dhe gjitha antarët ka një kartelat digitale dhe gjitha librat kanë një barkod, si që është kë, me të cilin shërbehen shpejt dhe pa kur farë pëngese. Biblioteka e qytetit ka rrëth 4.000 antar dhe ofrona apsir me kapacitet prej 350 karigesh për ledzues në të njëtën kohë koha që mas shumë të e shfrizoj biblioteken, është koha mas e krym mësimin, ku do me thonë 3-4 orë mas për orës një dherin 4, këto është qëtësia maksimale edhe gjithë shka shkojnë në regullë. Kurset e bibliotekës në shumë të mira, veç një ankesë se kemi për rjetin, nuk është i duur edhe shumisa e portave për lanë kabull janë nuk janë valide. Biblioteka e qytetit në Xilan ka rreth 110000 libra si dhe materiale të tjera bibliotekare.